A e shton fëmia lumturinë në çift. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Nëse jeni nga ata që mendoni se ardhja në jetë e një fëmije shton lumturinë në çift, na lejoni t'ju themi që keni të drejtë. Të paktën kështu tregon studimi i kryer nga Paris Economics, në të cilin janë analizuar rreth 1 milion njerëz dhe të anketuarit janë pyetur në jetën e tyre si prindër. Pjesëmarrësve ju krijuar që të vlerësonin shkallën e lumturisë nga 1 në 4 pas lindjes së fëmijës dhe mesatarja ishte pranë treshit 2.95. Rastet kur prindrit nuk janë të lumtur me fëmijët e tyre janë kur duhet të paguajnë faturat e shumta për ta. Po ashtu studimi konstatoi se prindrit ishin më të lumtur kur fëmijët ishin poshtë 10 vjeç, sesa në moshën 10-15 vjeç. Si përfundim, studimi nxori përfundimin se çiftet me fëmijë në mes janë më të lumtur sesa ata që zgjedhin të mos zgjerojnë familjen e tyre. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.